ta komisioneve që po zhvillohen, po ndërkohë kemi për raportim drejtorin e Saspakut, zotin Ilir Beqa, dhe zonjën Kiara Adhami, drejtor drejtoria administrimit të asistencës financiare të BE-s. Të nderuar koleg, dua t'ju informoj që janë për të raportuar në lidhje me çështje të projekt buxhetit, ka nisur një informacion paraprak që besoj antarët e komisionit e kanë marrë. Është hera parë, zoti Beqa, në fakt që ne marrim një informacion për sa i përket projekteve. Ne kemi kërkuar në mënyrë të vazhdueshme nëpërmjet shkresave të mia që të kemi informacion, por nuk ka qenë mundur. Për rëndësinë e këtij komisioni, informacionin lidhje me zbatimin e projekteve IPA, të bashkëfinancimit, po edhe çështje që lidhen me fondet buxhetore që është nevojshme që të angazhohen, janë të një rëndësie besoj të lartë dhe unë dua që të kërkoj mirëkuptimin tuaj që ky informacion e mos na mungoj. Mbas një viti e pak në këtë komision, është hera e parë që ne marrim një informacion të tillë. Ju keni ardhur dhe një herë tjetër, kemi diskutuar për një marrëveshje. Është shumë e rëndësishme që antarët e këtij komisioni të kenë informacion konkret për zbatimin e projekteve IPA që na takon ne, se pastaj projektet me fonde të tjera donatorë sigurisht që nuk janë pjesë e punës së këtij komisioni. Unë dua t'ja u jap fjalën ju që të na bëni një prezantim të shkurtër për angazhimet buxhetore. Unë nuk dua që të ndalem tek buxheti i drejtorisë tuaj. Nuk më intereson se sa fonde do shpenzoni ju për sa kohë që janë në shërbim dhe në funksion të zbatimit të fondeve të BE-s, po kam nevojë për një prezantim të fondeve të angazhuara në buxhetin e vitit të ardhshëm që rrjedhin si rezultat i marrëveshjeve të mëparshme IPA, kontributin nga ana e qeverisë, por njëkohësisht dhe një informacion nëse kemi projekte problematike, të cilat janë trashëguar në vite, edhe si rezultati detyrimeve financiare që mund të lindin nga marrëveshjet e viteve të mëparshme. Faleminderit. Të nderuar zonja kryetare, të nderuar deputete dhe deputet, së pari faleminderit për mundësinë për të prezantuar në komision. Së dyti shumë ndjes për vonesën, do të përpiqem që herë tjetër të mos të ndodhë. Me kërkesën tuaj mund të marr përsipër që dhe patur kërkesë formale nga ju, mund të vendosim një raportim 3 mujor të përhershëm dhe ashtu pastaj mund të jetë. Po, ndërkohë mos më ka ardhur. Atëherë, s'kemi pas asnjë kërkesë. Dhe sipas rregullit ja çojmë ministrisë jashtme. Zoti Beqa, nuk duaj që të ndalem në këtë, po nga që keni bërë si kull kontrolli atje, nuk vin shkresat ke juve. Shkoj ke sekretari përgjithshëm i kryeministrisë, i cili nuk e di se si i shpërndan, kështu që është çështje që mos ta bëjmë debat. Dakor, po. Kemi nisur disa shkresa që stafi i komisionit mund t'ia vendosë më pas në dispozicion. Dakor, po ne kemi protokoll më vete, s'kemi protokoll në kryeministrisë, kështu që shkresat shkojnë ditën e vënë, diun që kemi protokollin. Megjithatë, edhe pa kërkesën, ne do ju sjellim informacion çdo 3 mujor. Tashti për të ardhur tek buxheti vitit 2023 dhe ato çfarë ju parashtruat, sigurisht që buxheti i agjencisë vetë është 222 milion lek, po ju edhe vetë s'kishit në interes shumë të madh për agjencinë vetë, edhe pse. Dakor, jo, dakor. Megjithatë ka aty një komponent që unë mendoj se është në ndihmë të gjithë procesit, sepse aty ka një fond i cili do të fillojë të përdoret për konsulencë nga çdo institucion shqiptar që do ketë nevojë të shkruajë një projekt. Nga buxheti i Saspakut. Kemi një Z që do të thotë që kushdo që do të një thirrje të caktuar do të ndjejë që ka nevojë për të shkruar një projekt, qoftë në programet e Unionit, Erasmus Creative Europe, qoftë një bashki për të marrë pjesë në një cross border, ne kemi krijuar një komponent, po prokurojmë me një marrëveshje kuadër listë ekspertësh, nëse kanë nevojë për të shkruar një projekt, ta drejtohen edhe ti ndihmojmë me një konsulencë për të shkruar projektin. Prandaj, nuk është fond i madh, por në pjesë besoj se i ndihmon të gjithë procesit të rritjes së nivelit ton të përthithjes fondeve IPA. Qoftë programet e Unionit që nuk janë përgjithsisht fondet e BE-s. Ne praktikisht, siç ju e dini, ka hyrë në fuqi marrëveshja kuadër 2021. Fondi është, nuk kam projektet cross-border kanë pasur zyrat e tyre që ndimonin për shkruajtje e projekteve. Ka pasur njëkohësisht fonde që vinë me IPA 2-shin si pjesë asistencës teknike. Çdo program, çdo projekt që ju keni këtu ka një komponent asistencës teknike. Ato nuk janë të mjaftueshme, do të ketë një fond të dedikuar për ta shkruar për para se të fitohet projekti. Kuptova. Jo për zbatimin e projektit. Kur plotësohet aplikimi, përgjithsisht, kryetare,
ne kemi parë që në pak raste pala shqiptare në secilin nga pesë programet ka qenë lead, dhe përgjithsisht kur kanë qenë në rolin e partnerit kanë qenë partner përgjithsisht jo shumë konsistent. Po kjo është vetëm kur shkruhet projekti, pastaj është asistenca kur zbatohet, që ato nuk e prekim se janë fondet aty. Marrëveshja kuadër 7 vjeçare, praktikisht marrëveshja që u miratua në kuvend, mos gaboj, dhe ka hyrë në fuqi 14 tetor, që i hap rrugën marrëveshjeve vjetore financiare. Marrëveshja e 2021-shit miratohet në qeveri pas nesër se sot duk pati mbledhje qeverie. Marrëveshja e 2022-shit, ndryshe ka që kam raportuar më parë, mbledhja ambasadorëve në Bruksel nuk u bën 6 tetor, por u shtyr 26 nëntor. Nuk pritet, vetëm pritet mbledhja formale. IPA 2023, ne kemi bërë një aplikim në 15 korrik. Kemi marrë para një muaji përgjigjen pozitive që gjithë aplikimet tona që janë 7 action document me vlerë 99 milion euro e kaluan vlerësimin e relevancës. Po si tashmë të gjithë ju deputetë jeni të njohur edhe nga vizita e presidentes von der Leyen javën e kaluar, parat që ishin për IPA-n 2023 do të jenë mbështetje buxhetore për situatën energjetike. Madje ndjes, por vonesa ishte sot sepse sot është afati i fundit i dorëzimit të aplikimit dhe mbledhja e KPS-s duhej formalisht për ta bërë këtë gjë. Gjithçka nga IPA 2023 transferohet për IPA 2024. Kështu do të vazhdojë procesi, por nuk besoj se do të humbim një vit. Unë besoj se do të humbim vetëm 3-4 muaj, sepse në qoftë se në vitet normale, për shembull IPA 2022 miratohet tani, në 2024-ën shërbimet e komisionit janë angazhuar që të miratohet në janar dhe në shkurt, sepse procesi do jetë përfunduar. Edhe vlerësimi i relevancës, edhe vlerësimi i maturitetit. Në fondet në IPA-n 2021 kemi 65 milion, mos gaboj. Në IPA-n 2022 kemi 79 milion. Në IPA-n 2023 mbështetja buxhetore për energjinë është 80 milion. Në IPA-n që tash bëhet 2024 ne kemi aplikuar, si të thash, 7 action document me 99 milion euro, kemi marrë vlerësim pozitiv për relevancën, është gjatë vitit tjetër do të marrim pjesën e maturitetit. Kjo për sa përket atyre që quhen IPA kombëtare. Nga IPA-t e trashëguara, përgjithsisht Shqipëria në krahasim me vendet e tjera të IPA-s, përfshirë dhe Turqinë, në pjesën e mbështetjes buxhetore, ka një performancë shumë të mirë, shkon gjithmonë mbi 80%, ndërsa në projektet e tjera që janë projekte në zbatim, ka probleme më të theksuara nga to çfarë ne kemi në hasur, janë në projektin që po e quaj i Apollonis, ku ka vonesa shumë të mëdha, por përgjithsisht janë projekte që janë me menaxhim direkt, që nuk menaxhohen nga ne, as nga CFCU-ja, në rastin konkret këtë të Apollonis e ka kooperacioni italian si agjensi i zbatimit. Megjithatë, kjo nuk shmam përgjegjësit tona në drejtim të përmirësimit të monitorimit. Deri tani, shkalla e zbatimit të programeve është 40-70%, po në IPA-n 2014 kemi përfunduar dhe nuk mund të rrisim dot më absorbimin as 100 darë, dërsa në 2015 kemi ende një program në zbatim, që ende. Po, të fundit në datë në nëtor, në qoftë se s'ka ndryshim fare, në datë e fundit, në qoftë se s'ka ndryshim dalë. Jo, besoj duhet ta zhurmojmë, se ne duke qenë se janë menaxhim direkt, i marrim nga delegacioni kur i sjellin ata, por do ju sjellim, le të themi, 31 tetorin më të fundit, 31 tetorin që është më i fundit. Lidhur me programet programet cross border, praktikisht kemi një thirrje të fundit në vlerësim me Malin e Zi, me një vlerë për projektesh rreth 4 milion euro, që jemi në fazën e fundit vlerësimit. Kemi dhe një thirrje për të hapur me Kosovën, rreth 1.5 milion euro, këto janë nga IPA 2. Me IPA 3, ende s'kemi asnjë marrëveshje të ardhur që të fillojmë të miratojmë kuvend, që pasaj të zbatojmë, me gjitha të, në këtë që ka qënë projekti tre palësh, Itali, ose më mirë, Regione Puglia, Molise, Malizi dhe Shqipëri, që tashme me eminerie ka Adriatiku i Jugut, marrëveshja ka ardhur, ne po e përgatisim për miratim, por ndërkohë ata kanë vendosur që të hapin një thirrje të parë në 15 nëntor, se me 14 lançohet dhe programi, një thirrje të parë ku duan të përdorin atë qasje që quhet capitalization, pra mundësinë që me projekte deri në 200.000 euro
çdo eksperiencë pozitive që vlen nga gjithë rruzulli toksor të mund të transferohet në pjesën e Adriatikut të jugut. Në programet cross border, unë besoj se instrumenti që krijuam këtë vit për herë të parë, që mos gaboj, ose keni parasysh, duhet këtë qenë paragrafi fundit i nenit 11 të ligjit buxhetit 2022, që ishin 200 milion lekë të reja për të ndihmuar parafinancim, bashkëfinancim dhe rimbursim të VSH-je, rezultoi i suksesshëm. Ne kemi ezeruar të plot, në qoftë se mundeni ju si komision në diskutime, rezulton që në vitin e ardhshëm mund të jetë nevoja dhe më e lartë. Ministria e Financave ka ndejur po këtë 200 milion shi, edhe me arsyetimin që me qënëse vitin tjetër IPA 3 thirrje do jenë të reja, ndoshta nuk do vi koha që... Po, nuk e bëjmë ne, atë e administron... Jo, buxhet propozimin e bëjmë jo. Është një marveshje midis nesh dhe Ministris Financave se hynë një zët madhë pagesasht të ndryshme. Ne i kemi treguar që ky instrument i këtij viti u shterua 100%. Vitin e ardhshëm Ministria e Financave thotë që edhe nuk është se nuk ka bazë ajo që thotë. Duke qenë se IPA 3 sapo ka filluar, nuk është e sigurt që vitin tjetër do lidhen kontratat e reja dhe do vjen zbatohen dhe për më tepër me IPA 3 nuk lypen më nevojë për rimbursim të VSH-je, se qoftë marrëveshja e biratumre e përjashtoi, po dhe ligji i VSH-s që ka ardhur e përjashton të VSH-n. Megjithatë, ndoshta në shtator mund të bëhet një kur të ketë një akt normativ, sipas disbursimit atij fondi mund të shohim nevojën për ta rritur, domethënë. Po pra po, po në marrëveshje, po them të 2003-shit s'do ketë nevojë për të. Urdhëro. Zonja Gjonaj dhe më pas kolegët për diskutim. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit zoti Besha për prezantimin. Unë nuk do ndalem që të prezantoj programet vjetore që në fakt janë pjesë e përgjegjësisë koordinuese që ka SASPAK-u. Pasi zoti Besha i përmendi duke i përmbledhur, ajo çfarë është për t'u theksuar edhe në këtë relatim timin është një e cila në fakt u theksua edhe dje me ministren e shtetit zonjën Dhuka, përsa i përket qasjes buxhetore, jo vetëm nga buxheti i shtetit, por edhe nga kontratat sektoriale që vinë në mbështetje nga Komisioni Europian, që lidhet me programet më të rëndësishme, që në fakt janë, ashtu siç edhe e thash dje, në mënyrë horizontale të mbështetura. Në këtë mënyrë për të ecur dhe për të avancuar me prioritetet dhe reformat kryesore që janë pjesë e kapitujve kryesor për integrimin evropian. Nga ana tjetër, mund të them që programe si reforma në drejtësi, menaxhimi i financave publike, reforma në administratën publike, lufta kundër korrupsionit, punësimi dhe aftësinë, përfshirja sociale, rimëkëmbja ekonomike dhe mirëqeverisja janë programet kryesore që zën një zë të konsiderueshëm dhe të buxhetit të mbështetur me kontratat sektoriale nga Bashkimi Evropian. Nga informacioni që ne kemi në fakt nga 2021 për 2027 është një vlerë prej 272.25 milion euro si mbështetje sektoriale, në mos gaboj të paktën në çfarë referohem në materialet që na kanë ardhur. Dhe ajo çfarë rezulton që është për të vlerësuar pozitivisht, por dhe për të pasur një vëmendje të shtuar në të ardhmen, ka të bëjë me kapacitetet përthithëse të këtyre kontratave sektoriale, të buxheteve, që për 2015-2021 ka qenë 80%. Dhe e kuptueshme është që në vijim do duhet që këto kapacitete përthithëse në këtë vlerë të lartë të vendosur në dispozicion edhe nga kontratat sektoriale, të jetë përthithja maksimale, sidomos duke marrë në konsiderat ku shpeshherë përthithja varet nga zbatimi i objektivave dhe rezultatet që sjellin. Sidomos në ato raste kur këstet janë jo fikse, por janë variabël në kuadër të çfarë pas sjellin mbi bazën e saj çfarë kërkohet nga Bashkimi Evropian. Vlen për të theksuar që ashtu si dhe zoti Besha e tha,
ka një mbështetje buxhetore që vjen edhe për krizën energjetike nga Bashkimi Evropian në shumën rreth 85 milion euro të paktën një gjë e përafërt. Dhe ajo çfarë është shumë e rëndësishme është jo vetëm fakti që i gjithë buxheti orientohet drejt politikave për të përballur situatat që vijnë nga lufta e Rusisë në Ukrainë, por njëkohësisht edhe pa lënë më njanë të gjitha prioritetet që lidhen me rrugëtimin ton për antarësimin në Bashkimin Evropian. Në një planifikim që unë pash në materialet e referuara, qoftë edhe nga Ministria e Shtetit, përcaktohet se disbursimi për vitin 2023 planifikohet i fondeve sektoriale buxhetore, planifikohet të jetë rreth 80% në periudhën shkurt mars 2023 dhe deri në dhjetor të 2023-shit të jetë i përthithur i gjithë fondi. Kështu që shpresoj që përsa kohë që rezultatet të paktën të SASPAK-ut si drejtorisë i agjenci varen pikërisht nga jo vetëm fitimi projekteve, por dhe përthithja e fondeve, shpresoj që në vijim, në vazhdimësi, të merren gjithë masat që të mundet të përthithen sa më shumë fonde të vendosur në dispozicion. Faleminderit. Kan kolegët pyetje? Në qoftë se s'ka, ka mund disa shqetësime. Patjetër, po. Por shto mund të jetë më me interes dhe për komisionin tuaj drejt për drejt. Sigurisht që fondet tipa mbështesin edhe procesin e drejt për drejt negociatave. Përgjithsisht është një instrument që në fondet, në programet tipa është një vit po, një vit jo, që quhet EU Integration Facility. Ne kemi nga 2020-a endet pa përdorura 800 mijë euro, në 2022-shin janë 19 milion euro, dhe përdorimin e këti programi e drejton kryer investitori dhe kabineti i saj. Do të thonë ne po, ndërkohë po në funksion negociatave ka dhe dy instrument të rëndësishëm financiar, mendoj unë, që edhe pse vijnë nga një vend jonë anëtar siç është Norvegjia. Norvegjia i ka dhënë zyrës Synopsit në Vjenë për 4 vitet e ardhshme 9 milion euro në funksion të procesit negociatave për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe për shembull Ministria jonë e Brendshme ka filluar ta përdor këtë mundësi për kapitullin 22. Gjithashtu, në shkurt të këtij viti, negociatori më parëshëm ka lidhur një marrëveshje me ambasadën e Norvegjisë për të marrë 1 milion euro tjera, po në funksion të nevojave të negociatave dhe pastaj kabineti kryer negociatore sipas prioriteteve të negociatave e përdor këtë fond. Po, zoti Beqa, faleminderit. Unë kisha disa shqetësime, në fakt e kisha nxjerrë dhe unë këtë projektin. Unë kisha disa shqetësime që lidhen, së pari njëherë, nëse ka diçka që unë do përshëndes nga paketa fiskale, besoj dhe zonja Xhixho më bashkohet në këtë që unë do them, është fakti që TVSH-ja përjashtohet për projektet e IPAS. Nëse do ishte vetëm ky ndryshim, do ta kisha votuar pro. Fatkeqësisht është me një sër ndryshimesh të tjera dhe nuk e votoj dot pro. Do ta shohim se si do materializohet, po është një shqetësim i vazhdueshëm, TVSH-ja e mbartur, problematika në zbatim, pagesa, kështu që është diçka që besoj që bëhet për të lehtësuar kontraktorët për të zbatuar sa më mirë këto projekte. Jo, dakor, po them për këtë që i referohemi komisionit tonë. Okej. Së dyti, unë duhet ngresh shqetësim për sa i përket programimit vjetor të IPAS 2021 dhe 22. Me shqetësim shoh që një sër fondesh nuk shkojnë më në investime konkrete siç kanë pas shkuar një herë një kohë dhe të paktën kushdo që ka punuar në atë institucion e di se çfarë lufte bëhej për pjesën soft dhe pjesën hard të IPAS. Sot ne kemi një pjesë të madhe të projekteve që shkojnë 30.9 milion euro BE-ja për ekonominë qarkulluese, që lidhet me legjislacionin, për afrim legjislacionit për sa i përket mbetjeve që në fund ditës keni bërë inceneratorë dhe pastaj digjet të gjithë këtu se koncepti ekonomisë qarkulluese pikërisht këtu është. Shkojnë pothuajse 10 milion euro kryeministrisë për të drejtat e pronësisë dhe kjo që lidhet me legjislacion. BE-ja për drejtsinë 8 milion euro ku kryesisht është ngritje kapacitetesh dhe mund të vazhdoj të rendis një sër programesh të cilat janë të pjesë soft, pra një pjesë e madhe mbështetje së BE-s shkon asistencë teknike dhe shkon mbështetje për legjislacionin që nuk ka asgjë të keqe që kjo të ndodhë. Por IPA është duke e humbur avantajin që ka pasur që të shkoj në investime dhe që të shkoj në projekte që mbeten aty të qëndësishme. Dhe një pjesë madhe tani të IPA-s me këto projekte shkon po në ekspertët e BE-s mbrapsh,
dhe kjo përqindje është rritur në masën që unë shof në 2021-2022 është 60-70%. Dhe ky është një shqetësim që unë besoj qeveria shqiptare duhet të lobojë për projekte investimi infrastrukture që mbeten këtu. Buxheti i shtetit është një moment të vështirë, jo prej krizës, po edhe prej keq menaxhimit dhe unë diskutoj që ky duhet të jetë fokusi kryesor. Ju përmendët një fond që lidhej. Po, ti them 2-3 shqetësime dhe pastaj do keni gjithë hapësirën e mundshme. Një shqetësim që lidhet me kapacitetet e administratës publike për shkruajtje projektesh. Në fakt, në konferencën e Poznanit, pak vite më parë, qeveria shqiptare dështoi që të prezantonte projekte se nuk kishte kapacitetet për të shkruajtur projekte. Ishim të vetmit që morëm asistencë teknike kur Maqedonia e Veriut i referohem procesit Berlinit. A ka qeveria shqiptare projekte në pipeline për t'i prezantuar në procesin e Berlinit dhe cilat janë këto konkretisht? Unë mendoj që investimet që janë marrë me buxhetin e shtetit për autostradën Adriatik-Ioniane me një kosto 20 milion euro kilometri krahas kostos që ka paguar BE-ja për vendet tjera të ngjashme, duhet të ishin shfrytzuar dhe nuk janë shfrytzuar. Së treti, në gjetjet e progres raportit për drejtorin dhe rolin që ju keni për administrimin e fondeve të IPA-s, flitet për problematika përsa i përket fondeve që lidhen me zbatimin e IPARD-it. Përsa i përket zhvillimit rural, ka vazhduar, thot, në pagesa përsa i përket IPARD-it, por nga ana tjetër, duhet që të kemi masa për zbatimin e këtyre fondeve dhe ngritje të vazhdueshme të kapaciteteve, pra element të cilët lidhen me fondet rurale dhe nga një bashkëbisedim që unë kisha me zonjën Gjonaj, me fermer të Korçës, ato e ngritën shumë shqetësim faktin që nuk përfitojnë dot nga këto fonde, sepse mosha që të përfitosh si janë vendosur kriteret është mbi 60 vjeç, të rinjt nuk përfitojnë dot, ka një kompleksitet procedurash për të përfituar, që përfitojnë ato me madhësi më të madhe ferme, detaje që nuk lidhen me ju, po që lidhen me absorbimin e fondeve të IPARD treshit. A ka ndonjë mas për të lehtësuar shfrytëzimin për thithjen e këtyre fondeve? Dhe elementi fundit lidhej me, në mos gaboj, me pushtetin lokal. Me kapacitetin që ka sot pushteti lokal për të zbatuar fondet e BE-s. Keni një informacion se si janë strukturat e drejtorive të integrimit europian në bashki, në qoftë se mund t'ja vendosin dispozicion dhe këtij komisioni. 70% e legjislacionit BE-s kemi muaj që e diskutojmë do zbatohet në nivel lokal. Një pjesë e madhe këtyre fondeve besoj është në qëllimin edhe të qeverisë që të shkojë po në pushtet lokal. Që me vërtet ndihet diferenca atje. Çfarë po ndodh me pushtetin lokal për zbatimin e këtyre fondeve dhe ku janë në cilën fazë ndodhemi me procesin e decentralizimit dhe ngritjes së kapaciteteve të CFCU-s dhe drejtorisë të decentralizimit për sa i përket zbatimit të fondeve të BE-s. Faleminderit kryetare. Në fakt shqetësimi, konstatimi juaj për pothuajse asfare projekte infrastrukture. Po. Kërkoj ndjes. Unë e kisha kuptuar që fondi për energjinë i 2023-shit do të ishte fond shtes, ndërkohë që tani e kuptova që është fondi 2023-shit i gjithë i IPA-s që shkon vetëm për energjinë. Kjo ishte hera parë në fakt që unë arrita të sqarohem për këtë gjë. To lafet e këqija mi lejnë mutit them. Dhe shqetësimi, konstatimi me raku juaj që ka pak infrastrukturë në IPA është i vërtet, por me IPA-n 3, orientimi nga dhe vendimet e komisionit janë që infrastruktura është në WBIF. Prandaj, po, ne aplikojmë, fitojmë, nuk fitojmë, Pa tjetër. Por dua të ndaj një merak për cilin është shqetësim edhe në punën time, sepse për fat keq, rrjeti rrugor i yni nuk është pjesë e tentës. Dhe vetë komisioni na thotë, jo në IPA, po shkoni WBIF,
Dhe në WBIF në thonë, këtu nuk jeni eligible, sepse nuk jeni. Unë shpresoj shumë që në nëndor, DigiMove, që po punon prej muaj, që të bëj një përditësim të gjithë rjetit, të na përfshi. Ne aplikuam në mars për grant investimi për rekurudhën Durrës Rogozhin, dhe në thanë që sjeni të në të. Ndërkohë që kur aplikojmë për IP, në thonë jo shkonin WBIF. Shpresoj shumë edhe për faktin që në përgjigje të luftës së Putinit, Durrës Bullgari Detizi është i vetmi korridor lidhje perëndim që kalon nëpër vendet anëtare të NATO-s. Pra, edhe rëndësia gjeostrategjike e këtij korridori të na ndihmojë që rrjeti ynë të përfshihet në këtë proces. Në mënyrë që është e vërtet të kemi mundësi që në WBIF të mund të marrim dhe për më tepër për faktin që edhe paketa 1 miliard euro që presidenti ja paraqiti për pjesën e mbështetjes energjisë, 500 milion do të shkojnë në WBIF, ku përqindja e granteve që ka qenë sot për shembull 30% të shkojë deri në 50%. Pra, por aty duhet sigurisht me drejt shkosh me projekt konkurues të saktë edhe fitues. Për shembull për thirrjen e fundit të WBIF-it që prezantuam, ju thash, Durrës Rogozhina e Kurudha nuk u pranua jo për cilësitë projektit, por për faktin që s'është eligible. Na pranuan një projekt për linjën e interkonjeksionit Shqipëri-Maqedoni për të reflektuar ndryshimin e madh që i ka ndodhur çmimeve të punimeve. Na kanë miratuar një projekt që lidhet me nxitjen e qeverisë për laboratorët e zgjuar Smart Labet, me 1000 laboratorë të tillë. Dhe kemi në negociata Green Transport Tirana, por që vendosëm bashkëparisht me KFV-n dhe Gizin që projektin e kishim jo aq të maturuar sa vendosëm bashkëparisht ta shtym për herën e ardhshme të aplikimit. Do të ketë një thirrje të veçantë në fund të nëndorit vetëm për energjinë. Shpresojmë që të ketë një qasje të re brenda bankave të mëdhaja, sepse problemi WBIF është pak i komplikuar, përveç komisionit janë dhe bankat e mëdhaja që farë vendosin, dhe vendimet që kanë marrë në bordet e tyre 10-10 orë janë pak jo mbështetëse për ne, sepse kanë përjashtuar gazin, mirë po vetë komisioneri zgjerimit, koridorin e vertikal, Jonian Adriatik të gazit e ka me prioritet, që që shpresojmë që në thirrjen e re aplikimin për linjën tonë, dy drejtimore, nga porti Vlorës, në pikën ku është dalja e tapit, të mund të na e mbështesin, sigurisht mund të kërkohet një investim më i madh, sepse duhet të jetë ajo infrastrukturë gati, jo vetëm për LNG-n, po edhe për transportuar në vitet e arshme hidrogenin e lëngshëm, që është e ardhja për zëvendësuar këto karburantet fosile. Në WBIF ne kemi disa projekte të rëndësishme në zbatim, qoftë Hekurudha Tiranë-Durrës është projekti i tillë, qoftë Hekurudha Durrës Hani Hotit, qoftë edhe një bypass më i madh i Tiranës që është rreth 13 kilometra që kalon diku në kodrat prapa Tegut që lidh Tiranën me Durrësin. Kemi edhe projekte të tjera të rëndësishme, një nga më të rëndësishmet që është ende në fazën e të është projekte asistencë teknike, janë dy projekte, një për Smart City-n edhe një për konektivitetin 5G. Ndërsa, lidhur me kapacitetet bashkive, dua mirë kuptimin tuaj që t'ju asil këtë informacion në 15 orë, sepse kemi filluar një tur në të gjitha qarqet, gjitha bashkit. Mund t'ju them sot 2-3 bashki që janë më të mira, po s'do doja sot që të thoj ato më pak të mirat, por për shumull, mund të them që Qarku i Korçës është shumë i mirë në aplikime, Bashkia e Finiqit është shumë i mirë në aplikime. Për të tjerat, nuk më them gjithë gjë, por do e kërkoja në 15 orë të sjell një raportim plot, sepse kemi filluar një takim me gjithë bashkitë edhe për të përgatitur më seriozisht për IP-n 3. Besoj, për IPARD-in. Tashti, kryetare, Shqipëria, sipas delegacionit evropian, në paktën Komitetin Sektorial të Monitorimit, është vendi me performancën më të lartë në IPARD në 6 vendet e bashkimit e Ballkanit Perëndimor të IP-s. Në nivelin e shfrytëzimit të fondeve. Në IP-n 3, në IPARD-in 3 që sapo ka filluar, fondi ka shkuar 150 milion, është rritur me 57%.
Në përcaktimin e masave pastaj, përgjithsisht, kemi, duhet pranojmë që BE-ja është e prirur nga konsolidimi i fermës. Që që një nga mënyrat që ne vetë duhet punojmë për të nxitur fermerët, që ndoshta duke u bashkuar në kooperativ, ata mund ta kapërcejnë atë kufirin minimal të sipërfaqes që të mund të aplikojnë në fondet e IPART-it. Ajo që është interesante, është për herë të parë kemi një mas që është masa lid, që lidhet edhe me një ligj që është miratuar në kuvend grupet vendore të veprimit, se ligji kohezionit, sepse aty i mshon shumë në IPART 3 edhe nuk jemi ende të përgatitur, do na duhet një vit bashkë me ministrin e bujqësisë që të përgatisim bashkit. Okej. Okay. Dakor, nuk e diam, fal. Por vetë ne si SASPAK përgjithsisht në IPART edhe si unë si NIPAK protokoll bëjmë më shumë sepse duke qenë se është komplet edhe e indirekt zbatohet nga ata, më shumë i lehtësojmë, i ndihmojmë, por nuk kemi të përfshirë as kur programohen masat, as në kriteret që vendosen. Përpiqemi sigurisht, meqense kryejmë edhe funksionin e sekretariatit të KPS-s, të harmonizojmë masat që ka Ministria e Bujqësisë me pushtetet buxhetore, buxhetin ton me IPART-in. Besoj se këto ishin, lidhur me ato që thatë, është e vërtet, zonja kryetare, por për shembull 8 milionët BE për drejtsin janë vetëm software. Case managementi që kërkohet nga të gjithë. Dhe për mu do kërkojnë prapë. BE për pronsin është gjithë reforma dhe digitalizimi i gjithë arkivit kadastrës. Pra duket si asistent, po ka software, hardware dhe proces digitalizimi. Nuk janë thjesht asistencë teknike që do të vinë ekspertët i përdorin. Pra edhe nga mënyra si është e formuar, pavarësisht se teknologjitë e hardware-it, software-it nuk prodhohen në Shqipëri, por operatorë shqiptarë janë ata që do i lëvrojmë se na duhet nesër dhe ti mirëmbajmë, vetëm se te drejtësia është një vendim që është marrë prej kohësh, qeveria është pak e përfshirë sepse sistemi i tyre informacionit nuk përfshihet as në Albania, as te Akshi, administrohet vetë nga ata, kanë ngritur një qendër të tyre ata. Ju e keni marrë vendimin me ligj, domethënë ligj. Po, faleminderit. Faleminderit për zgjuarësinë atyre. Atëherë, ka kolegët po. CFCU-ja dhe decentralizimi. Ja, edhe një gjë. Në UFR Circular Economy janë dy investime serioze landfill dhe shnjën kukës një gjirokastër, edhe pse është 30 milion. Do shta, po janë dy landfill dhe një kukës një gjirokastër. Po për CFCU-un, CFCU-ja funksionon e pavarur nga NIPAK-u, të sipërfaqësor informacionin, sepse vetëm njoftohemi, por nuk është se jemi pjesë e sa gjë. Përgjithsisht, ajo çfarë unë shpresoj shumë, është që me tre programet operacionale që kemi apliku në 2023, që të treja janë me menaxhim indirekt, dy prej tyre besoj pa tjetër dhe zbatoj CFCU-ja, se Youth Guarantee është pjesë e Ministrisë Financave si pjesë e punësimit, ndërsa pjesa digitale, duke qenë se Akshi s'mund të jetë dhe Managing Authority dhe Implementing Agency, do t'i kalojnë në CFCU. Besoj, këto ishin... Besoj, unë këto shqetësime kisha, nuk e din qofse kolegët kanë shqetësime tjera? Në qofse nuk kanë, stafi i komisionit do t'jetë në kontakt me stafin tuaj për të parë se kush janë nevojat konkrete për pjesën e bashkëfinancimin, qofse do të ketë që ta prezantojmë si një amendament të këtij komisioni kur të diskutohet në nen për nen buxheti jo në këtë fazë, për të parë mundësinë që nëse mund ta mbështesim neve këtë kërkesë. Faleminderit, po vetëm se përveç një nevoje, nuk dhe, edhe ne si më gjendë themi sa më shumë duam, kështu që do ngelemi ndoshta më të qartë. Në qofse nuk ka sugjerime, kërkesa, diskutime tjera, unë përsëris dhe njerë shqecimet që ngrita që në fillim, Zoti Beqa, përsa i përket pjesës hard edhe soft komponentve IPA, edhe një kohësisht thirrja që qeveria shqiptare duhet përfitoj nga fondet e BE-s, janë shumë herë më mirë dhe më transparente se përdorimi buxhetit shtetit në gjykimin tim. E miratojmë në parim, presim dhe një minutë, por na vjen një koleg nga Komisioni Ekonomisë,
për ta miratuar në parim buxhetin e drejtorisë NIPAK-ut. Bëjmë 2 minuta pushim, sa po të kemi kuorumin. Procesin e votimit në parim, miratimi për buxhetin e drejtorisë NIPAK-ut, SASPAK, pro, kundër, abstenim, miratohet. Në tërsi atëherë, pro, kundër, abstenim, miratohet. Faleminderit.